Përshëndetje të dashur teleshikues, Radio Televizionit Shqiptar, ja ku takojmë sërish bashkë këtu me mua Krisën për të folur dhe për të komentuar të reja të botës së showbizit shqiptar dhe atë të huaj. Dhe si çdo ditë që kalon, ne nuk mbetemi pa ndonjë lajm showbizi. Dhe tashmë le të kalojmë tek showbizi shqiptar. Në fakt, tek tre vajza shumë të njohura të showbizit shqiptar që janë Engjina Sufi, Kristina Baki dhe Klea Huta. Tre vajza shumë të dashura për publikun. Mikesha shumë të ngushta, mirë po ajo që ka rënë në sy së fundmi është ngjashmëria që kanë treja me njëra tjetrën. Një ngjashmëri goxha e madhe, apo jo Sara? Vajza ngjajnë shumë. Klea thotë Sara me motrat e saj nuk ngjan ai shumë. Në fakt realisht po ta shikojmë, janë brune, sytë e erta, buzëqeshja, hunda. Dhe, në fakt, të Kristina Baki ka dhe një ngjashmëri me Adrola Dushin, se janë dhe Mikesha shumë të ngushta. Mendoj se ka të bëj marrin hirën e njëra tjetrës, pra, në fakt, është një gjë që realisht ndodh, e thonë shumë që po të rish shumë ko me dikë, fillon dhe merë hirën e ati ti paret, e ati personi, dhe kjo është rasti në fjalë. Ja, unë për shumbull, pas ka marrë, si pas Sarës, disa tike nervore të Sarës, po, duke në vizjet e duarve, po. Made by Sara, yes. Dhe ajo që gjithashtu është parë dhe në të komentet, është që fansat e kanë vënë re këtë ngjashmëri të vajzave. Diçka që e ke komentuar dhe më parë këtu në studio, ka qënë ngjashmëria midis personazheve. Dhe në fakt ngjashmëria më shumë vjen për shkak të ndërhyrjeve estetike që ato bëjnë, mirë po vajzat në fakt ka ruajtur një naturalitet me njëra tek njëra tjetra, në të gvetja tyre, po ta shikojmë, nuk është se janë nuk kanë abuzuar, ok, në ndryhyrje tek tuk dhe mund ta kenë bërë, ama nuk kanë abuzuar dhe nuk janë transformuar që të ndryshojnë dhe të ngjajnë me shumë personazhe të tjerë, pra kanë një bukurinë natyrale, mund ta quajmë, dhe ka të bëjë shumë që edhe ruajnë dhe këtë miqësinë me njëra tjetrën në showbiz, ku e dim tashmë që vajzat, duhet themi, kanë pak xhelozi, apo jo Sara? Kush është më e bukura? Xhelozirat janë në showbiz. Dhe jo vetëm në showbiz, ka kudo, po në showbiz me qënë se janë pjesë e botës e ekranit, ë? Po, Kristinën e kemi modele, Engjin e kemi këngëtare, gjithashtu dhe moderatore, Klea Hutën e kemi dhe regjizore, edhe këngëtare është reprezentuese, në fakt, edhe Klea ka eksperimentuar goxha në fush. Në fushat të ndryshme, kështu që... Dhe Klea është realisht shumë e talentuar, nuk mund të lëmë pas as të tjerat. Dhe Kristina gjithashtu, e cila mund të rikthehet shumë shpejt prapë, se ajo ka bërë një pauzë, mund të themi në fushën e modelingut që pasi u bën nën. Por është ende shumë e ndjekur, goxha e ndjekur. Tashmë do të kalojmë tek një tjetër personazh, shumë e komentuar dhe ajo në rrjetet sociale, nga programet, nga le të themi nga reality show që mori pjesë, një program dashurie gjithashtu, Efi Dedes fitoi një famë goxha të madhe, e teksa interesi në publik është shumë i madh për të, në fakt njerëzit duan të dinë nëse Efi është e lidhur, është single, duke qenë se ajo nuk prononcohet shumë për jetën e saj personale, as partnerët që ka pasur, mund të themi, ose ka, nuk e tregon, ama ajo në një asmi question që ka bërë me fansat, ka, kur e dikush e ka pyetur nëse do e falte tradhtin, Efi ka thënë jo. Dhe duhet ta themi në fakt që jo të gjithë e falin tradhtinë, por në showbiz bëhen kompromise, mendon ti Sara se çiftet e showbizit bëhen kompromise me njëri tjetrin dhe i falin tradhtit për hir të kompromis po bëjnë këta që s'kanë show, që s'janë pjesë e botës së showbizit totale. Në fakt është e vërtet, por Efi shprehet absolutisht që jo për asnjë arsye. Tradhtia po, ke të drejtë në fakt. As mos e thuaj asnjëherë fjalën në fundit totale po pa e provuar. Pra ti po thua Sara që nuk i dihet kurrë, se dhe unë jam kundra faljes së tradhtis. E po mirë, Sara thotë që unë e them të madhe që do t'a falja, por nuk dihet se ka provuar ende. Varet. Mirë mos e provosh se nuk i dihet me nervat e tua. Ndërsa Efi thotë gjithashtu që tradhtia mbetet tradhti, një njerëz që tradhton, qof partner, qof shoqëri ose diçka, është një jo e prerë për Efin. Më thënë, tradhtia pra, du të themi që nuk ka folur këtu vetëm për në partner dhe në marrëdhënie, por edhe në shoqëri, se kemi plot që tradhtohemi edhe nga shoqëria. Ato thikat pas shpines, dhe mos në botën e showbizit, të cilën Efi nuk nguron as pak dhe i shpreh hapur pak kënaqësitë e saj. Herë pas herë ndonjë kunj me ndonjë ish mik ose mikeshë mund të ketë pasur. Ajo e pranoi disa javë më parë që është ndarë nga partneri që ishte në një marrëdhënie sepse arsye nuk e tregoi, ama
Efi ruan goxha, ruan në goxha mënyrë hermetike, jetën e saj private, mund ta themi, partnerin e saj, cili do të ketë qenë, e cili do jetë. Tani, nuk i dihet, mbase edhe më vonë mund të bëhet një gjë publike nëse Efi mund të lidhet me një partner të njohur, sepse detyrimisht ndodh. Dashi pa dashi që ndodh, mendojnë, kur ti fillon të kesh një marrëdhënie me një personazh të njohur, diçka del, fansat kanë një shis nuhatje të tmerrshme, domethënë, e shikojnë nëse jeni në qendër të vëmendjes, dallojnë çdo lloj detaji, kështu që duhet të bëjnë kujdes. Tashmë do të kalojmë prapë tek Ledri dhe Sara, një çift që vazhdon të komentohet çdo ditë, çdo ditë, çdo ditë. Dhe reperi, në fakt, gjatë intervistës së dhënë së fundmi, ka shprehur se nuk do të ta tregoj kur sepse është ndarë. Pra e konfirmoj letemi ndarjen nga Sara me këtë deklaratën. Sara ime lartë, me ndonë se me këtë e konfirmoj ai. Që tha nuk do e them kur pse jam ndarë. Se është pyetur, edhe gjithashtu është shprehu se nuk do shiron të flasë për këtë çështje. Fakt, Ledri është akuzuar dhe për trafti nga fansat. Mendojnë se fajin e ka Ledri. Sara thot që t'ishte fan si këtyre dyve hanjer. Do t'i kishe ndjekur, si do i kishe ndjekur? A, do i kishe për ndjekur. Sara thot në qoftë t'ishte një fan se e çmendur e këtyre të dyve, do t'i kishte për ndjekur, do i kishe shkuar nga mbrapa për të parë nëse janë bashkë apo jo. Unë e thash dhe puntatën që lam pas, që Sara e kam parë në Tiranë vetëm, ose me miqt shoqërinë e saj, pra jo në prezencën në praninë e Ledrit, së bashku me Ledrin. Dhe duhet të themi fakt që Sara prej kohësh tashmë po e shikojmë në Tiranë, sepse gjatë kohës që ai ka qenë lidhur me Ledrin më shumë ishte në Kosovë, normal, me partnerin e saj, me vajzën Poin, ndërsa Ledri nuk dihet në fakt se ku është, mund të jetë në Kosovë, mund të jetë jashtë Shqipërisë, po goxha i qetë ka qenë për gjatë këtyre kohëve. Edhe kur është pyetur se si po të shkon jeta single, ai është prerur se shumë i lumtur. Tani nuk dihet si ka shkuar ky muhabet, por edhe nëse janë ndarë, duket se ndarja nuk paska qenë as pak e mirë, ose asnjëri prej tyre në fakt nuk do ta tregojë se kush ka qenë fajtori. Po i ruajnë reputacionin njëri tjetrit, mendoj unë. Sara nuk ka zgjedhur të reagojë, Ledri shpresoj se nuk e them se janë ndarë, kështu që se e dim tashmë që kur ndahen të dyja palët fillojnë fajsojnë njëri tjetrin, me ato deklaratat, me ato postimet, kunjat. Sara i ka bërë disa kunja, le të themi, ndërsa Ledri jo. Kështu që mua këtu më bën të dyshoj që Ledri mund të jetë fajtor, të them të drejtën. Tashmë do të kalojmë tek Robert Berisha, një artist shumë i njohur, i cili njihet për romancat e tij të njëpasnjëshme, romancat e cilat nuk i zgjasin gjatë, por ajo çfarë vjet re në fakt është me partneren e tij të fundit, e cila në fakt i publikoi disa ditë më parë kur dhe Robert kishte ditëlindjen, një foto krah ti dhe shkruaj gëzuar ditëlindjen mashkullit që mban zemrën time, ose që më ka rëmbyer zemrën. Ajo në fakt quhet Ana Skrell dhe vajza thuhet se ka mbushur 23 vjeç. Gjë që është moshatare me mua, por Roberti ka një moshë goxhat madhe. Roberti është 46 vjeç. Një diferencë gati 23 vite. Apo jo, a Sara, si të duket? Që to personazhe tashmë diferenca. Sara thot, diferenca moshës, vajza që është shumë seksi, po tani diferenca në moshë të mund, se vajzat e reja përgjithsi seksi janë. Edhe Roberti njihet për partneret e ti seksi, duhet ta themi. Jo së është keq edhe Roberti, e dim. Por, tashmë një partnere shumë seksi, ish partnere ka qenë Nora Istrefin, e dim këtë. Por edhe lidhje që e ka pasur më pas, partneret kanë qenë goxha të bukura. Nuk kanë zgjatur shumë të them, madje me një nga partneret e tij, ai i dha fund më sakt, i dha fund ajo, pasi nuk po duronte dot presionin e famës që po merrte dhe nga lidhja me Robertin, ka dhe vajzat të cilat realisht nuk e durojnë dot të jenë gjashikos në qendër të vëmendjes, të ndiqen në çdo lloj postimi, çdo lloj veprimi që ato bëjnë. Ka ardhur edhe një ndarje e tillë nga Roberti. Shpresojmë se sa do zgjasë lidhja romanca me Anën. Por diferenca në moshë ka bërë përshtypje të gjithëve. Po ta marrim. Kështu ka dalë moda sot të Sara. Po, diçka që është parë shpesh kohëve të fundit në showbizin, qoftë shqiptar dhe të huajër, se kemi plot vajza
cilat janë më të mëdha në moshë se djem dhe lidhen. Kemi dhe plot djem të cilat janë më të mëdha në moshë dhe lidhen me vajza më të vogla. Ky diferencimi i moshës është bërë trend së fundmi. Nuk e di se sa jetë gjata mund të jenë këto lloj marrëdhëniesh, gjë që dyshoj. Të paktën tek meshkujt. Tek meshkujt që lidhen me partnere më të mëdha, nuk e di, I don't know. Duhet parë kjo gjë. Varet pastaj. Por unë nuk po paraqykoj. Jo Sara, nuk po paraqykoj. Askënd, por thjesht nuk besoj se janë shumë jetë gjatë, sepse vjen një kohë që çdo partner, secili prej tyre kërkon gjëra që moshën e vet edhe të përshtatet. Kështu që kot nuk thon. Maksimumi mendoj se mosha i mosha, diferenca ideale për të pasur një partner duhet të jetë 2-3 vite, jo më shumë, mendoj unë. Personale kjo. E kemi kundra Sara. Po mirë Sara. O, mendime janë këto. Po, mashkulli i thot Sara duhet të pa tjetër 7 deri në 10 vite më i madh se vajza. Po ju çuna mendoni kështu? Që meshkujt duhet të jenë më mdhenj? Jo, edhe çunat i kam në krah. Shikon, jo thon çunat. Koti afusin thot. Po unë e di, au, jo, pas kemi edhe kështu, pas kemi edhe kundra. Po mirë më mirë, po edhe 10 nuk jam pak, hë? Nëse. E çrëndsi ka kjo. Tashmë do të kalojmë tek divorcet. Në fakt, avokatja e Kim Kardashian ka thënë së fundmi se dhe në fakt e divorcet që përjetojnë personazhet nuk janë aq të lehta, pra le të themi që janë, mund të themi divorce që i përjetojnë dhe çiftet normal. Ajo shprehur se unë gjithmonë them se divorci është barazuesi më i madh. Njerëzit përjetojnë të njëjtën frikë dhe dhimbje zemre, pavarësisht nëse janë të famshëm apo jo. E shikon Sara, pra e përjetojnë edhe këta ndarje, nuk është se nga që janë të famshëm edhe kanë jetën vaj e thonë hajtë se punë dava, unë punë e madhe, gjedi këtë tjetër. Zemër e zemër dhe me qënë se ishte të avokatja e Kim Kardashian, duhet themi që dhe Kimi ka pasur plot ndarje. Edhe ndarje me Kanye West, ajo nuk e ka përbaluar as pak. Se ka përbaluar as pak mirë, ajo është preju her pasere që është lënduar shumë. Dhe shumë partnerë është prerë ajo, zgjedhin të martohen ku nuk kanë kaluar periudha të gjata shqetësuese, për shkak se nuk i zhvillonin mjetet e komunikimit kur gjërat shkojnë mirë, atëherë kur gjërat shkojnë keq ju prirni të mos keni aftësinë ose mjetet për të diskutuar ato. Pra le të themi ku ne jemi kështu në kulmin e lumturisë dhe nuk kemi pasur asnjë sherr, zgjedhin të martohemi, mirë po martesa ka përgjegjësitë e saj. Kalojnë disa peripeci, disa gjëra në një marrëdhënie që të cilat nuk janë kaluar më parë dhe këtu nis ngërçi sipas avokates. Gjë e cila mund të sillet divorcin, pra martesa të shpejta. Kemi plot personazhe që janë martuar kështu dhe janë ndar brenda 48 orëve. Kim Kardashian ka qenë një tillë. Brenda 72 orëve më duket se me martesën e saj të parë, po të ndarjen. Patën të ndarjen me Pete Davidson. Kemi. Tashmë do të kalojmë tek Michael Jackson. Që gjysma katalogut të tij muzikor në fakt pritet të dalë në shitje në ankant me të paktën me vlerën 600 milion dollar. Duhet të themi që Michael Jackson është një artist, ka qenë një artist goxha i talentuar, ishte mbreti popit, njerëzit shmendeshin pas muzikës së tij dhe që pasi ai u nda nga jeta, shumë disje muzikore, veshjet e tij kanë dalë në ankand me çmime marramëndse, qoftë dorashkat që ai ka pas përdorur në koncertet, kapelen, xhaketën. Dhe ka ende fans apo që janë të çmendur dhe duan t'ia blejnë pjesët e Michaelit. Por diçka që mua gjithmonë më ka bërë përshtypje në fakt e Michael Jackson ka qenë se vdekja e tij, duhet ta themi. Vdekja e tij ka sjell goxha teori konspirative të fansave të cilët mendojnë se ai në fakt nuk vdiq kurrë. Mendoni edhe ju kështu çuna? Mendoni se Michael Jackson realisht nuk vdiq, por thjesht u zhduk nga Hollywoodi, ai shpeshherë në fakt e shprehte atë pakënaqësinë që kishte ose pengun që dëshironte që të kishte një jetë normale, të dilte normalisht, pa u çmendur njerëzit pas tij, të pinte një kafe rehat, ta themi kështu në gjuhë popullore. Por tani se ku është, Sara nuk e dim. Tani pasurinë që kishte Michael Jackson i e kishte. Marra mëndëse. Dhe supozohet që mund të ketë ndruar dhe fëtyrë, supozohet që mund të ketë shkuar dhe një ishull. Në fakt edhe një gjë që kam pas parë shumë në rrjetet sociale ka qenë që pas vdekjes së tij, pas lajmit që ai kishte ndruar jetë, kanë dalur disa video ku ai shfaqet që del nga makina ambulancës, a futet në makinën ambulancës,
Gjithashtu dolën në disa video pastaj që ai është parë dhe në varrimin e tij, një person i maskuar që i ngjante shumë Michaelit, shumë teori të tilla. Mbas janë fansat që nuk duan ta besojnë vdekjen e artistit, por kanë kaluar kaq shumë vite tashmë, kështu që deri diku kjo gjë edhe nuk është ai shumë e besueshme mendoj unë. Sepse ai pati probleme goxha të rënda shëndetësore që pasi pati probleme dhe me lëkurën dhe ai pati lloj mbidoze me ilaçet, të cilën dhe fajin e vdekjes ja lan mjekëve. Kemi Usher. Dhe në fakt, kjo Usher lidhet po me Michael Jacksonin, pasi ai performoi në Super Bowl dhe fansat vunë një detaj që le të themi ndezi edhe një debat në rrjet. Usher kishte veshur doreza gjatë kohës dhe ka pasur teori të ndryshme se pse i ka veshur dhe fansat mendojnë se në fakt ka pasur një arsye të veçantë. Usher zbuloi për fansat se çfarë mund të prisnin gjithashtu dhe ai mund të ketë veshur këto për nderim të Michael Jacksonit. Tanë një arsye pse janë acaruar është se në fakt e marrin kështu sikur i kopjojnë le të themi dhe pse këta në fakt i bëjnë për të nderuar artistët e ndjer dhe një gjë nuk e kuptova këtë të them të drejtën dhe prandaj doja ta diskutoja sa pse mendon se fansat acarohen kur artistët e tjerë le të themi i bëjnë homazhe, i kujtojnë edhe janë të çmendur pas atyre po realisht. Ja po të shikojmë dhe dorezat janë me gura ashtu si mbante Michaeli. Ai është shprehur se ka bërë dhe për të nderuar Michael Jacksonin. Ajo çka mbase mund të ketë acaruar është fakti sepse këta nuk zgjedhin të jenë original, por zgjedhin të frymëzohen nga artistë të tjerë në performanca. Me Michael Jackson i ja ka bërë një performancë shumë vite më parë në Super Bowl, ku i çmendi të gjithë, ka qenë nga performancat më të zjarta, më të, nuk e di, të lahtarshme mund ta themi, sepse dhe unë kur e kam parë, vetëm mënyra se si fansat reagojnë kur ai nisë të performojë është e paparë. Por dhe Usher duhet të themi dha një performancë goxha elektrizuese dhe i pëlqeu të gjithë, madje edhe performanca me Alicia Keys, kur u pan shumë afër njëri tjetrit, edhe kjo gjë ja ndezi pak reagime që kjo to kështu prekjet mes njëri tjetrit. Edhe fansa kaq duan direkt reagojnë me kur shikojnë kështu afrimitet me artistët me njëri tjetrin. Dhe tashmë do të kalojmë tek aktoria e njohur Kate Winslet. Aktoria Kate, e cila njihet dhe për rolin e saj në Titanic, në fakt është prehur se këto ndosin të reagojnë pas 10 vitesh më motor, 20 vitesh. Thuajnë të reagojnë për pak kënaqësi që kanë ndjerë aso kohë në kulmin e karrierës së tyre. Ajo është prehur në fakt se fama që mori nga filmi Titanic i dha goxha efekte negative. Ajo është shprehur se ndihesha sikur duhet të dukesha në një mënyrë të caktuar ose të isha diçka, sepse mos përfitja mediatike ishte aq e madhe në ato kohë sa që jeta ime nuk ishte as pak e këndshme, është për Winslet. Gazetarët gjithmonë thonin që pas Titanicut mund të kishte bërë gjithçka dhe në vend të kësaj zgjodhe të bësh gjithë të gjërat të vogla. Pra le të themi siç ishte në kulmin e karrierës së saj dhe të famës, ajo duhet ngjitej akoma dhe më shumë, të ishte akoma dhe më shumë e suksesshme. Gjë e cila duket se si ta ka vënë goxha në presion Kate-in. Dhe unë thash pa dyshim që kjo ishte ajo që zgjodha, sepse të jesh i famshëm është e tmerrshme. Pra kur flasin dhe aktorët dhe yjet e Hollywoodit për famën që është e tmerrshme, pas kaq shumë vitesh karrierë, le të themi se është një botë e egër. Hollywoodi dhe kinematografia atje është e egër. Gjithashtu pa kënaqësi të tilla ka shprehur edhe Angelina Jolie disa kohë më parë, ku shprehur se do mund të heqë dorë nga aktrimi. Duket se fama i lodh. Edhe neve mbase nuk e konceptojmë dot këtë famën e madhe që ata marrin atje, sepse njeh gjithë bota, ndryshe në Shqipëri, nëse s'kemi artistë që nuk e njeh gjithë bota, po këta janë ndërkombëtar, duhet ta themi. Si mendon ti Sara, mendon se këto nuk e përballojnë dot ose nuk janë ndjerë ndonjëherë gati për një famë të tillë, domethënë dhe i hyn kësaj fushë? Varet se sa e do këtë gjë, thot Sara. Ka njerëz që e duan shumë, por mendoj se nuk llogarisin pjesën e famës dhe suksesit dhe vëmendjes së madhe, qoftë mediatike, qoftë edhe nga fansat. Po, nuk mendojnë as që duhet të bëjnë ca gjëra publike. Po sepse jeta atyre nuk është më njësoj, duhet ta themi. Jeta atyre nuk është më jeta atyre, dhe unë vazhdoj e them gati në çdo puntat këtë gjë për çdo lajm showbizi, që jeta e personazheve të njohur nuk është më jeta e tyre. Personalia bëhet edhe jona, duhet ta themi këtë. Kur je pjesë e botës së showbizit,